Partia Fjala vendosi ta bëj fushatën zgjedhore në Mitrovic pa tubim me qytetarët, pasi si qëta kryetari kësaj partije, Gëzim Kelmendi, politika 20 viteve të pas luftës e ka mashtruar dhe varfëruar qytetarin. Komuna Mitrovicës është dëshmia më e qartë që si politika kosovare 20 viteve të pas luftës e ka damtuar qytetin aktual Mitrovicës për dhe shtetin tonë. Qytetarët në këtë pjesë jugore të Mitrovicës janë tërsi të anashkaluar nga politika qendrore e Prishtinës. Përderi sa politika e Beogradit në vazhdimësi në bështetë sërbë që jetoj në pjesën veriore, nuk kanë guruar dhe t'ju ndërtojve në banimet të reja, si kurë që është e Lugina e Djelit, qytetarët shqiptarët të kësaj anë janë tërsisht diskriminuar të injuruar nga pushteti i Prishtinës.